Automotive Fair Albania. Me edicionin e vetë të parë. 17, 18 dhe 19 qershor do tjetë Expo City Albania. Përjetoni trendet më të fundit. Mësoni mbi sigurin rrugore dhe realitetin virtual. Aksesoni hapësira inovacion. Njuni me evolimin e historisë automobilizmit, të shkuarën retro, të ardhmen e gjelbërt, Automoto Park Albania, aktivitete motorsporti dhe plot të tjera. Disney motorët drejt ngjarjes më të pritur të industrisë automotive. Eja në AFA.